Sotiraqi Ftica dhe Vladimir Mato, dy notarë të njohur të Progadecit vitë më parë, kanë filluar nga puna për të rikthyer edhe një herë tjetër ekipin e notit në këtë qytet, me traditë në fakt në nxjerrjen e notarëve kampion dhe rekordmenve. Bashkë me Vladimirin, ne duam që sporti notit të ecë siç ka qenë në kohën e parë. Ka shumë vjet, domethënë mund të ketë 10 edhe më shumë vjet që kursi notit tash i ka filluar rregullisht. Domethënë me qendrën funksionale të bashkisë kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe ne me Vladimirin edhe me Kishotolën si trajnues po bëjmë që këta notar të ecin përpara. Aktualisht, sikur se thot Vladimir Mato, një tjetër emër i njohur i sportit në këtë not, po punohet në tre stile notimi. Mua më pëlqen që për herë të parë ne si një vjet organizojmë kurset e notit në tre disiplina, në disiplinën e parë fillestar, pak më të përparuar dhe ata që garojnë në garat kombëtare. Interesi është shumë i masiv. Ne kemi për herë të parë si vjet në Progades, është në pjesën më historike të qytetit. Ktu është një plazh i tërësisht i financuar nga bashkia e Progadesit. Çdo gjë është falas. Ju ftoj të gjithë pushuesit në gjithë Shqipërinë të vini të pushoni në Progades, pse jo t'i ktheni fëmijët e tyre edhe me notë të mësuar. Prindrit dhe vetë fëmijët e vegjël e kanë pritur mirë rithimin e sportit të notit në Progades. Si pogratisarë që jemi, është domosdoshmëri për fëmijët tanë që të mësojnë notin. Më pëlqen shumë, është sport i mrekullueshëm për të kaluar dhe verën dhe për të mësuar teknikat. Kam mësuar shumë pjesë noti, si delfini, mbretkosa, si lilir, edhe shumë të tjera. Trajnerët e notit kërkuan gjithsesi nga institucionet ndërtimin e një pishine të mbyllur me qëllim shtrirjen gjithvjetore të procesit stërvitor me notarët.